Më shumë se 2 muaj pas fillimit të luftës së shkaktuar nga sulmi i Hamasit më 7 tetor ndaj territoreve në Izrael, shefi i agjencisë OKB-s për refugjatët palestinez Filipe Lazarini e krahasoi Gazën me ferrin në tokë. Organizata e ka krahasuar nivelin e shkatrimit të qytetit me atë të luftës së dytë botërore. Sipas OKB-s, më shumë se 1.9 milion nga 2.4 milion banorë të Gazës janë zhvendosur nga konflikti, gjysma e të cilëve janë fëmijë. Forcat izraelite bombarduan orët e fundit më shumë objektiva në rripin e shkatruar të Gazës, duke shkaktuar 10 viktima në civil. Ministria e Shëndetësisë në Gaza tha se numri të vdekurve nga sulmet izraelite është rritur në mbi 18.400. Netanyahu është shprehur se Izraeli ka marrë mbështetjen e plotë të SBA-s për pushtimin tokësor të Gazas dhe se Washingtoni po bllokon trysninë ndërkombëtare për të ndaluar luftën, por duke se SBA-ja nuk është plotësisht dakord me bombardimet izraelite. Presidenti Biden tha në orët e vona të së martës se Tel Avivi po e humb mbështetjen ndërkombëtare pasi po bombardon pa dallim zonat me civil. A i tha gjithashtu se Netanyahu duhet të ndryshoj qeverinë e ti, pasi ajo ishte qeveria më konservatore në historinë e Izraelit dhe se kabineti qeverisës si kryeministrit Izraelit nuk e dëshiron një zgjidhje me dy shtete. Megjithatë, Netanyahu pas fjalimit të Biden tha se vendi i tij nuk do të lejoj që Gaza e pas luftës të sundohen nga ata që financojnë terrorizmin, duke thënë se Tel Avivi do të ketë kontroll të plot në enklavë.